Me këtë slogan mira qytetarë të Kosovës u nisën për Kazakistan. Në kuadër të Mabetex Group këta u tua në këtë vend për të punuar. Por kur puna po vazhdonte, siguria tyre cenua nga protestat që po zhvillohen në këtë vend. Tashe disa ditë ata janë ngujuar në vendqëndrimet e tyre pa qasjen e internet. Ani pse kompania ku ata po punojnë gjatë ditës së ajte njoftuan se ata janë të sigurt, njësoj nuk vepruan gjatë ditës së premte. Duke parë gjendjen e tensionuar dhe se situata mund të përshkallëzohet nga momenti në moment, nga kjo kompani nuk u janë përgjigjur interesimit të televizionit gjatë të premtes. E si pas drejtorit për siguri në Institutin për Studime Ndërkombëtare, jeta atyre është mjaft në rrezik. Sigurisht se jeta atyre është mjaft rrezikuar, sidomos kur marrim faktin për bazë që momentalisht çështja e komunikimit, sidomos atyre me internet, është e pamundur për nga se autoritetet e Kazakistanit kanë ndërprej linjat e internetit dhe kështu kanë pamundsuar dhe komunikimet mjaftueshme me familjarët dhe qytetarët. Protesta ka si epicentër qytetin Almati, i cili është sulmuar nga 20.000 persona sipas presidentit të Kazakistanit. E si pas Ministrisë së Brendshme të këtij vendi, 26 persona të armatosur dhe 18 oficer sigurie janë vrarë deri më tani. Duke parë këtë gjendje, po kërkohet nga institucionet e Kosovës që të marrin masa urgjente. Institucionet tona të Republikës Kosovës në bashkëpunim me kompanitë që janë duke operuar në Kazakistan urgjentisht duhet të vendosin kontaktet e nevojshme dhe të evakuojnë domethënë të gjithë këto shtetas të Republikës Kosovës të cilët potencialisht janë shumë të rrezikuar. Megjithatë nga institucionet e Kosovës ende nuk kanë ndonjë reagim për qytetarët e bllokuar në atë zonë. Nuk dihet nëse paqasmëria e tyre është për shkak të ditës së pushimit që shënohet këtë të premte në Kosovë, por nga Ministria Punëve të Jashtme nuk janë përgjigjur interesimit të televizionit.